U thirrën për të vaksinuar, prindërit e Lulzim Bashës e refuzojnë vaksinën. Prindërit e Lulzim Bashës janë njoftuar, ashtu siç po njoftohen të gjithë moshuarit e tjerë mbi 70 vjeç për të bërë vaksinën anti-Covid. Por Xhelal dhe Remzie Basha mësohet se e kanë refuzuar tashmë vaksinën. Burime nga qendra e mjekësisë familjare në njësinë bashkiake numër 8 kanë thënë për mediat se prindërit e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha ka refuzuar të vaksinohen.